Partia kryesore opozitare e Tyrkjes, Partia Popullore Republikane CHP, po përballet së fundmi me një nga krizat më të mëdha të brendshme në historinë e saj, pas një vendim gjykate rrëzoi përkohësisht udhëheqjen aktuale. Gjykata rajonale e apelit në Ankara vendosi se kongresi i CHP-s, i mbajtur në nëntor të 2023-shit, kur Özgür Özel u zgjodh kryetari i partisë, është juridikisht i pavlefshëm, sipas parimit të pavlefshmërisë absolute, duke rikthyer përkohësisht në krye ish-liderin Kemal Kılıçdaroğlu dhe administratën e tij. Por si përfundoi këtu Partia Kryesore Opozitare e Tyrkjes? Në Kongresin e 38 të rregullt, të mbajtur më 4-5 nëntor 2023, delegatët zgjodhen Özgür Özelin si kryetar të ri të CHP-s, duke i dhënë fund drejtimit afatgjatë Kemal Kılıçdaroğlut, duke sjellë një administratë të re partijake. Gati një vit e gjysmë më vonë, mosmarrveshja brenda partisë u zhvendos në arenën gjyqësore, kur disa delegatë, përfshirë ish-kryetarin e Bashkisë së Hatayt nga CHP-ja Lutfi Savashin, ngritën padime 15 shkurt 2025, duke kërkuar anulimin e Kongresit. Müvekkilim Sayın Lütfi Savaş adına Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2023 yılındaki 38. kurultayında yaşanan usulsüzlükler ve delegelerin iradesinin sakatlanması iddiaları ile ilgili olarak Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına yeni bir suç duyurusunda bulunduğumuzu kamuoyuna duyuruyoruz. Pa ditë përfshinin akuza për manipulim votash, pa rregullsi procedurale dhe akuza se vullneti delegatëve ishte cënuar. Me kalimin e kohës, paditë e veçanta u bashkuan dhe Kongresi i 38 u bë objekti një çështjeje të vetëm me profil të lartë për anulimin e tij në gjykatën e 42 civile të shkallës së parë në Ankara. Delegatëve ju bë presion për të ndryshuar rezultatin e zgjedhjeve, në hotele u shpërndan dollar, u dhan iPhone dhe iPad, ndërsa disa delegatëve ju premtuan shtëpi, makina ose vende pune në këmbim të votës së tyre. Gjatë kongresit të rregullt të CHP-s të mbajtur më 4 dhe 5 nëntor të vitit 2023, vullneti i lirë i disa delegatëve u cënua përmes parave me burim të pa-identifikueshëm, iPhone-ve, iPad-ve dhe premtimeve për vende pune në bashkitë e drejtuara nga CHP-ja, duke siguruar në fund fitoren e Özgür Özelit dhe administratës së tij. Të gjithëve ju kërkua të fotografoni fletën e votimit dhe ta dërgonin. Edhe unë veprova kështu dhe fotografit janë pjesë e dosjes së çështjes. Kryetari provincial i Erzurumit mori rreth $300.000. E di që i mori parat, sepse një pjesë ma dha edhe mua. Teksa proceset për anulimin e Kongresit vazhdonin në Ankara, Selia qendrore e CHP-s mori një vendim politik që i shtoi një dimension të ri situatës më 21 mars 2025, duke njoftuar se do të thërriste një kongres të jashtëzakonshëm. Kjo krijoi një tension të vazhdueshëm mes padive ende në shqyrtim dhe kalendarit të kongreseve që po zhvilloheshin, ndërsa ky tension u bë një nga tiparet përcaktuese të kësaj periudhe. Më 6 prill 2025, delegatët e CHP-s u mblodhën në Kongresin e jashtëzakonshëm, ku Özgür Özel u rizjodh kryetari i përgjithshëm i CHP-s. Menjëherë pas kësaj, më 24 prill 2026, delegatët e CHP-s Yılmaz Özkanat dhe Hatip Karaaslan paraqitën një peticion të përbashkët në gjykatën e 41 civile të shkallës së parë të Ankaras, duke kërkuar anulimin e këtij kongresi dhe vendosjen e masave të përkohshme gjyqësore. Proceset si kongresi i rregullt i mbajtur më 4-5 nëntor 2023, veçanërisht kongresi rajonal i G5 në Istanbul, u erësuan nga marrëveshja financiare, praktika të paligjshme dhe ndërhyrje që minuan vullnetin demokratik. Vendimet e marra në këto kongresi janë nul dhe të pavlefshme. Kongresi i jashtëzakonshëm i mbajtur më 6 prill 2025, i cili u ndërtua mbi këtë gjendje nuliteti, është përjedhoi tërësisht i pavlefshëm nga fillimi deri në fund. Në shtator 2025, një gjykatë civile në Istanbul urdhëroi largimin e përkohshëm të kryetarit të CHP-s në Istanbul dhe të bordit ekzekutiv të zgjedhur në Kongresin e 38 të rregullt të CHP-s në Istanbul, duke emëruar në vend të tyre një administratë të përkohshme. Kjo bëri që një prej degëve më të rëndësishme të CHP-s në nivel qarku të vijej në administrim të emëruar nga gjykata, duke shtuar çështjen e Istanbulit në listën e akuzave më të gjëra
që lidhen me procesin e Kongresit. Pasi më shumë se 900 delegatë nënshkruan një peticion, CHP-ja ju drejtua Këshillit Zgjedhor të Qarkut përkatës me kërkesën për të mbajtur një tjetër kongres të jashtëzakonshëm më 21 shtator 2025. Një delegat i CHP-s apeloi më pas fillimisht në Këshillin Zgjedhor të Qarkut dhe më pas në Këshillin Zgjedhor të nivelit administrativ më të lartë, duke kërkuar anulimin e këtij kongresi dhe duke e quar mosmarrveshjen para Këshillit të Lartë Zgjedhor të Tyrkjes. Mes kësaj turbulence, CHP-ja mbajti kongresin e saj të 39 të rregullt nga 28 deri më 30 nëntor 2025, ndërkohë që dy kongreset e mëparshme të partisë vazhdonin të ishin në shqyrtim ligjor. Para kongresit të 39, mosmarrveshjet lidhur me kongreset lokale dhe për zgjedhjen e delegatëve u rikthyen në gjykat përmes padive që kërkonin anulimin e disa zgjedhjeve lokale dhe vinin në pikpyetje legjitimitetin e procesit më të gjerë të kongresit. Gjatë vitit 2025, gjykata e 42 civile e shkallës së parë në Ankara shqyrtoi padit e bashkuara që kërkonin anulimin e kongresit të 38 të rregullt dhe kongresit të 21 të jashtëzakonshëm të CHP-s. Gjykata zhvilloi disa seanca dhe shqyrtoi akuzat për parregullsi në votim dhe shkelje të rregullave të partisë. Më 10 nëntor 2025, gjykata publikoi vendimin e arsyetuar, duke deklaruar se çështja kishte mbetur pa objekt në ndritjen e zhvillimeve që pësuan kongreset e kontestuara dhe se nuk kishte nevojë të nxjerrë një vendim mbi themelin e kërkesave për anulim. Delegatët që kishin ngritur padin kundërshtuan vlerësimin e gjykatës se çështja aktuale kishte mbetur pa objekt dhe kërkuan një gjykatë më të lartë të kryente një shqyrtim të plotë të kongreseve në fjalë. Si rezultat, më 11 nëntor 2025, dosja u transferua nga gjykata 42 civile e shkallës së parë në Ankara në gjykatën rajonale të drejtësisë në Ankara. Në maj 2026, debatit ligjor dhe politik rreth procesit të kongresit të dyshim të CHP-s ju shtua një element i ri. Deklarata e ish-kryetarit të Bashkisë së Ushakut nga CHP-ja, Özkan Yalım. Yalım dëshmoi në kuadër të dispozitës së pendesës efektive në Tyrkje, duke pretenduar se para kongresit ishin shpërndar 1.2 milion lira turke dhe se delegatëve u ishin ofruar vende pune për të mbështetur kandidaturën e Özgür Özel'it për drejtimin e partisë. Deklaratat e tij forcuan pretendimet se procesi i kongresit mund të jetë ndikuar nga stimuj financiar dhe politik, e jo vetëm nga vullneti i lirë i delegatëve. Më 6 maj 2026, u mbajt një seancë në një çështje penale të lidhur me këtë rast, në të cilën disa figura të njohura të CHP-s, përfshirë kryetarin e Bashkisë së Istanbulit, Ekrem İmamoğlu, kryetarin e Bashkisë së Izmirit Xhemil Tugay dhe kryetarin e CHP-s në Istanbul, Özgür Çelik, u përballën me akuza të lidhura me manipulim të votimit. Zhvillimi më kritik në aspektin civilo-juridik të çështjes erdhi pak më vonë, më 21 maj 2026, kur dhoma 36 civile e gjykatës rajonale të drejtësisë në Ankara rrëzoi vendimin e mëparshëm se çështja kishte mbetur pa objekt dhe shpalli juridikisht të pavlefshëm kongresin e 38 të rregullt të CHP-s, sipas parimit të pavlefshmërisë absolute. Gjykata vendosi se kongresi i mbajtur më 4-5 nëntor 2023 ishte i pavlefshëm që nga fillimi për shkak të shkeljeve të rënda, dhe se edhe kongreset pasuese, si dhe organet partijake të krijuara më vonë, ishin të pavlefshme. Pas vendimit, ish-kryetari i Bashkisë Metropolitane të Hatayit, Lutfi Savash, i cili kishte ngritur një nga padit, e cilësoi këtë votim si një pikë these që shkon përtej politikës partijake. Varsa bir şaibeyle ilgili insanların ayıklanması, yoksa da partimizi hiç kimsenin kirletmemesi gerektiğini düşündüm. Bu nedenle bu davayı açtım. Ama bugün bu dava sonuçlandı. Gerçekten de belki de Türk siyasi tarihinin en önemli davasıydı. Si rezultati i vendimit, administrata e Özgür Özel'it u pezullua, ndërsa Kemal Kılıçdaroğlu dhe drejtuesit e partisë që ishin në detyrë para kongresit të 38 u rikthyen përkohësisht në detyrë. Cumhuriyet Halk Partisi köklü bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi ahlaki değerlerini korumak zorundadır. Ben hepinizin huzurunda bütün vatandaşlarıma, özellikle de partilere söz veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kuruluşundaki kodlara yeniden kavuşturacağız. Bizim partiye çok eleştiri gelmiştir. Tarihinde eleştiri gelmiştir.
muhalefetten eleştiri gelmiştir. Sivil toplumdan eleştiri gelmiştir. Ama partinin ahlaki değerleriyle ilgili olarak bugüne kadar hiçbir eleştiri gelmemiştir. Şimdi geliyor. Bu partiyi ahlaki sorunlarla karşı karşıya bırakmak, buna benzer bazı olaylar karşısında suskunluğumuzu sürdürmek artık doğru değil. Një ditë pas vendimit për pavlefshmëri absolute, drejtuesit e CHP-s ndërmorën hapa ligjor dhe institucional për të kundërshtuar vendimin para gjykatës rajonale dhe Këshillit të Lartë Zgjedhor të Tyrkisë, duke synuar të bllokonin efektet e tij. Megjithatë, të dy institucionet i hodhën poshtë kundërshtimet, duke lënë në fuqi vendimin e gjykatës rajonale. Megjithse ka peshë të madhe juridike, vendimi ende nuk është përfundimtar dhe CHP-ja ka të drejtën të apelojë atë në gjykatën supreme, gjykatën më të lartë të apelit në Tyrkje, brenda afatit të parashikuar ligjor. Ndërsa Tyrkja ndjek këto zhvillime, pyetja kryesore tani është nëse kjo betejë ligjore do të forcojë përfundimisht demokracinë e brendshme në CHP, apo do t'i thellojë përçarjet brenda lëvizjes kryesore opozitare të vendit.